Mirë tani do të flasim për fazën finale të kampionatit kombëtar të basketbollit të meshkujve. Sot zhvillohet takimi i parë final ndërmjet skuadrës së Beslidhjes dhe Tiranës, ndeshje e cila do të zhvillohet në pallatin e sportit Aslan Rusi, duke filluar nga ora 18:30. Për të folur më tepër lidhur me këtë sfidë do të zhvillojmë intervistë me Endrit Hysenagollin, basketbollist i Tiranës. Endrit, përshëndetje. Përshëndetje. Ndeshje e rëndësishme për Tiranën, finalja e parë zhvillohet me Beslidhjen pritëse në Aslan Rusi. Si është përgatitur kjo sfidë nga Bardhë e Blut? Po, sot është ndeshja e parë finale. Do të jetë një ndeshje shumë e vështirë, siç dihet finalet gjithmonë janë të vështira. Ekipi i Tiranës shpresoj dhe besoj se është gati për ndeshjen e parë finale. Siç dihet, ndeshjen e parë luajm në fushën e Beslidhjes. Por kjo nuk do të thotë ndonjë gjë për ne, sepse besoj edhe tifozët tonë do të na mbështesin këtë ndeshje dhe shpresojmë që ta nisim me fitore. Tirana ka shumë eksperiencë, shumë trofe, shumë histori në kampionatin e basketbollit, ndërsa nga ana tjetër është një skuadër e cila për herë të parë bëhet pjesë e Superligës dhe vjen në finale që sfidon Tiranën. Si do të ndikojë eksperjenca në këto takime? Po, Tirana ka një emër shumë të madh në basketbollin shqiptar. Siç dihet, Beslidhja është surpriza këtij sezoni, erdhi nga kategoria 2 dhe tashmë është në finale. Doli në vend parë në klasifikimin e rregullt. Por besoj se finalet nuk kanë ndonjë favorit, si më thënë, nuk normal që fanella e Tiranës peshon më shumë, por finalet, siç dihen, janë finale, domethënë dhe nuk dihet rezultati. Beslidhja ka një ekip që ka një ekip shumë të mirë, ku baza e Beslidhjes duhet të themi janë lojtarët huaj, ka 6 lojtarë huaj, domethënë. Kurse neve bazën dhe rëndësinë kemi te lojtarët vendor, domethënë. Beslidhja bazohet te huajt, kurse ne produktin vendor. Shumë rëndësishme elementi vendos dhe Tirana ka pasur një ndërthurje të mirë ndërmjet basketbollistëve me eksperiencë shqiptar dhe atyre të huaj të talentuar. Sa do ndikoj faktori që shumë basketbollistë si ju, Vogli, Amati e kanë fituar kampionatin e dinë se çfarë do të thotë dalësh kampion? Po, si që thashtë dhe më parë, ne kemi basketbolist vëndas dhe kemi basketbolistat më të mirë vëndas shqiptarë, dhe normal ndërthurur dhe me tret huaj që kemi, por nuk ose të huajt i kemi që na plotësojmë, më thë, kurse Beslidhja i ka 6 huaj dhe i ka ekipin, dhe më thënë, është baza ekipit. Kurse ne jemi me shqiptarë, si që thedhe ti që jam unë, Vogli, Strazimiri, Hamati, Hasani, që jemi grupi shqiptarëve, që jemi një grup me eksperiencë, kemi dhe disa çuna të ri, si Prodani, Alimani, dhe kemi këto tre lojtarët amerikanë që, si ta themi, janë që shi ambjetorë që do na plëtsojnë të ku kemi mungesa. Endrit, e kërkove titullin kampiona dhe sezonin e shkuar me Tiranën, me gjitha të nuk arritit për balë të utës, si ish ekipit tuajt vjetër, dhe në këtë sezon ju eliminuat pikërisht të utën në gjysën finali. Ju bën më të fort kë fakt? Besoj se po, sepse të uta ishe nga fillimi sezonit dhe në ndeshjen e fundit që fituam që u kualifikohen finali, për mua ishe një nga favoritet kryesore, si që dhjetë ka majtë vëndin e parë nga fillimi deri në, besoj, deri nga ndeshja para fundit, ka qenë vënd parë klasifikimit, dhe ishe favoritet kryesore për titull. Ne e filluam pak disi më dobët se Beslidha dhe të uta, por kur erdi faza finale e play-offit, arritëm të mundim të utën dhe kjo të regoj që jemi një kockë fort për kampionatin. Keni fituar shumë ndeshje të rëndësishme, finale, play-offi, duat pyes dhe nga eksperienca që ju keni. Kush e bën diferencën në takime tila kaq të rëndësishme, decizive, ku edhe presioni është më i madh? Do të them diferencën, besoj se e bën ekipi që gabon më pak në këto ndeshje finale, arrit të fitoj. Diferenca është tek, siç e thash më parë, tek eksperienca, kush tregohet më i pjeku, kush gabon më pak, dhe besoj dhe kush dhe faktori fush ndikon, por besoj se tifozëria jo ndonë ndimoj dhe në ndeshje që i kemi jashtë fushës sonë. Me gjitha të zhvillohet në Aslan Rusin në kryqytet dhe ka shumë mundësi edhe për tifozët tuaj që t'jenë prezent, sepse nga krau tjetër, Beslidhja ka vendosur autobus në dispozicion të tifozëve lezhjan, të cilët duan t'jenë prezent në pallatin e sportit. Shpresojmë që t'kemi edhe me shumë tifozë për t'i dhënë të tjera ngjyra kësaj finale e të parë.
Po, shpresoj që të tifozëria të mos mungojë nga të dy anët, dhe pse jo salla të jetë mbushur dhe bëhet një ndeshje të bukur dhe fitoj më i miri. Absolutisht. Endri, duhet pjus pak për nivelin, si ke parë kampionatin në sezonet e fundit, i eksperiencë, ke luajtur edhe jashtë vendit, edhe në Kosovë. Si është Superligën në këtë sezon? Superliga këtë sezon besoj se ka qenë një nga vitet, nuk mund të them më të mira, dhe më thonë militar, po nga vitet më të ekuilibruara, sepse po them nga ekipi i vendit parë deri në vendin e 5 kanë qenë po thuese të gjithë në një nivel. Dhe ndeshjet kanë qenë shumë forta, nuk u merret e vërtet, domethënë një herë fitonte vendi 5 me vendin e parë, vendi 3 me 4, domethënë ka qenë një nivel, duhet të thënë një nivel i barabartë i ekipeve. Dhe lojtarët e huaj kanë qenë, siç e dim, kanë qenë me shumicë, shumica e ekipeve kanë pas nga 5-6 huaj. Por që duhet të them që nuk ose gjithë lojtarët e huaj që kanë ardhur kanë ngritur nivelin e kampionatit shqiptar. Ka pas dhe prurje të mira, por ka dhe pas dhe prurje jo të mira që mund të them që shumë mirë ato minuta mund t'i merrin dhe lojtarët shqiptar. Edhe ky është një diskutim i madh në fakt që bëhet që a duhet i japim më tepër hapësirë basketbollistëve shqiptar për të rritur, për të çuar në nivel tjetër apo duhet të investojmë tek tuajt që në fund janë thjesht një periudhë 3 mujore ose 6 mujore dhe largohen pa lënë gjurmë. Po, është kjo që theti që tuajt janë përkohësisht 3 muaj, 6 muaj dhe pastaj largohen pa lënë gjurmë, shumica, normal që ka dhe prurje të mira siç e thash, por mendimi im është që kam thënë dhe më përpara është që paktën duhet të ketë një rregull siç është në çdo vend botës ose po marrin Kosovën që është më afër, paktën të ketë, nuk po themi mos të ketë huaj sepse normal që e ngrej nivelin e basketbollit, por të ketë një limit, siç është për shembull 3 huaj në fush ose 3 maksimumi 4 huaj në ekip dhe 3 në fush. Po të paktën që të ketë një farë limiti ose një farë rregull, kurse për momentin nuk ka limit fare. Dhe mund të marrësh dhe 12 huaj në ekip dhe ty mund ta kesh emrin Tirana, por faktikisht ke vetëm 12 huaj. Edhe ky është një problem fakt, po dua të pyes pak për elementin e ri, si e shihni tek skuadra e Tiranës, janë dy elementë cilët janë bashkuar ekipit, por në të rësi, si e shihni këtë frymën e re që po vjen? Duket sikur në fakt edhe gjenerata e re është larguar pak nga basketbolli, por edhe nga sportet e tjera, voleboll apo disiplina tjera. Po duket që nuk ka ndonjë interesim të madh për gjithsinë gjitha sportet. Në basketboll veçanërisht besoj dhe me sa kam parë unë ka interesim nga moshat e vogla, por duhet punë që domethënë trajnerët e brezave nga mosha 10 vjeç deri kur kalojnë te 30 që të kemi prurje dhe këto prurje të ndikojnë basketbollin shqiptar dhe që mos trajnerët dhe ekipet mos shohin gjithmonë me kokën nga jashtë vendi që të marrin lojtarët tuaj sepse s'kemi shqiptar. Tirana do të them se ka të ri shumë të mirë. Kemi edhe moshë dhe në moshë të vogël, kemi lojtarë që kemi në ekip parë, por kemi edhe lojtarë që janë nga 20 vjeç që te Tirana aktivizohen ndryshe nga ekipet e tjera që siç e thash që kanë vetëm të huaj. Absolutisht, ky është një lajm i mirë që në fund do jenë element të rëndësishëm edhe për ekipet kombëtare. Siç keni kaluar dhe ju dhe jeni pjesë, po ku qezint, si keni parë në këtë periudhë? Po faktikisht këtë periudhë ka qenë pushim sepse eliminatorët çfarë kishim ndeshjet eliminatore si mbaruam dhe kjo periudhë gati po bëhet një vit që kemi qenë pa ndeshje. Tani besoj se do hudhet shorti që për eliminatorët e ardhshme dhe të shohim kush do të jetë kundështari dhe shpresoj që të bëjmë paraqitje të mira. I kemi mundësitë, kemi potencialin, duke parë edhe faktin që ka dhe basketbollistë të cilët luajnë edhe në kampionate të ndryshme në Europë. Po, kemi lojtarë që luajnë në Europë, por kemi, besoj, mendimi im është që dhe lojtarët që janë kampionatin shqiptar janë shumë denjë për të luajtur në ekipin kombëtar dhe nuk ose kanë ndonjë ndryshim me lojtarët që vijnë nga jashtë. E qartë, edhe batuta e fundit dua të pyes me ekipin, aty ka shumë kimi, është vogli, keni trajneri me cilin keni luajtur, si është klima, kush ngacmon dhe bën më tepër, le ta themi shaka para atyre ndeshjeve të rëndësishme për të larguar pak ndoshta edhe atë presionin. Klima shumë e mirë, ne shumica jemi lojtarë shqiptarë siç e thashmë më parë dhe
kemi vite që njihemi me njëri tjetrin, por ato ngacmimet dihet se kush e bën, është për shredi që vogli që është gjithmonë prezant, se më pan. E qartë, mirë, Andritu Senagolli, ishte kënaqësi të kemi në Sport Magazin, suksese në fazën finale të kampionatit me Tiranën. Faleminderit shumë.